Profesori Muhamet Kelimendi ka vlerësuar se Franca është nga shtetet mike që kundërshton hapjen e urës së Ibrit. Sipas tij, ky vend ka qenë i vetmi që ka reaguar përmes Ministrisë së Jashtme për këtë çështje. Ai ka thënë se është forca që ka krijuar urën e Ibrit në vitet 99 dhe 2000, por ai ka shpruar besimin që SBA dhe vendet e tjera si Gjermania e Anglia nuk do të lejojnë që ura e Ibrit të jetë një kufi në mes të Kosovës. Franca është më së tepërmi që insiston që ura të mbetet ashtu. Unë besoj që kanë shpresë SBA, Gjermania e Anglia që ura nuk do të mbetet kufi në mes të Kosovës. Nuk mund të themi që Zoti Kurti nuk e ka ditur rëndësinë që ura e Ibrit ka për amerikanët. Ura e Ibrit ka më shumë rëndësi për Francën sesa për SBA-n, sepse SBA për hapjen e urës. Natyrisht me modalitetet dhe bashkërendim të veprimeve, duke gjetur kohën e përshtatshme se kur duhet të hapet pa u futur në dialog me Serbinë, dhe këtë duhet ta përshëndesim, ka thënë ai. Dhe Maduka ka quajtur të ndërkaq kryeministin e Kosovës Albin Kurti, deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, në një bisedë për Albanian Post. Kurti është vetë një kryeminist i pazakonshëm, jo në kuptimin e mirë të fjalës. Ai po dëshmohet në praktikë se është një demagog i dëmshëm për popullin e tij. Kurti asmjes nuk është në kuptimin e të majtës europiane, dhe Hoti. Për ish kryeministrin Hoti, Kurti është një pjesëmarrës i rregullt i seminareve dogmatike që nuk kanë asnjë vizion kundër sfidave aktuale demokracisë perëndimore.